Diadrops, magjia për stabilizimin e sheqerit në gjak. Diadrops kontrollon diabetin. Rrit prodhimin e insulinës, shkaku i diabetit. Mbron trupin nga niveli i lartë i glukozës. Rehabiliton mëlçinë dhe pankreasin. Normalizon metabolizmin e karbohidrateve. Stabilizon nivelin e sheqerit në gjak. Normalizon të gjitha proceset metabolike. Dëshiron të kontrollosh nivelin e glukozës në mënyrë natyrale? Kliko në linkun në komentin e parë dhe zbulo si Diadrops, që mund të transformojë shëndetin tënd. Me teknologjinë moderne, e cila ruan përbërësit kryesor aktiv për diabetin dhe eliminon substancat e tepruara, Diadrops ka efekt më të shpejtë dhe më të mirë. Provat klinike të Diadrops u kryen në 5.000 pacient në faza të ndryshme të diabetit brenda 40 ditësh. Dëshiron të kontrollosh nivelin e glukozës në mënyrë natyrale? Kliko në linkun në komentin e parë dhe zbulo si Diadrops, që mund të transformojë shëndetin tënd.